pejtë. Qka ti më najmi tu sonde? Po ta e mi të i bujar qamilin pak. Hajt? Pak shkurt, ha? Ha, po. Mosu largo, mosu largo, po të lutem u. Ha, të shumë doka? Ja, përna i miteshe. Për në imiteshe mirë, me gjatë dalë si të dishka kështu për t'i kërë. Mikur ti mu lutëshe mua, ta është për t'lutë e mu. Mosu largo, mosu. Kënë tjetër? Në politikan kështu në gjatë dalë sa fashim thashe fatë. Jo, politikan të shumë smarë. Në i thamë në i djollë të stratës Golden G, në i dishka, në i repenë. Gaz Goldin, se në po perat s'muj. Cilën, qka dishka? Medën. Medën, hajde medën. U largove, u largove, po me zemër më skujtove. A dashni, dashni e vjetër, si nuk gjeta dikush tjetër, edhe pse të lash dikur. Bravo! Artisti i pashë familjën. Në tërë muzika në ka orë, dhe mërtuën një këngëtore të rejë, se ti normalisht e e papësirë këngëtore të rejë. Shumë mirë, para se të aftesh, më da përshëndesë edhe një shok që jo me mu, këtë që më ka bosh, është një prishinë. Bravo, dhe përshëndesë me më fulli, po jam në si adi. Qëndrim, Gjani, qëndrim. Qëndrim, qëndrim.